Sarandov. Sarandov. Gjithë gjithë interesim. Po kjo më që në qmeni, kjo më hiqë më këto. Po kjo më që në qmeni, kjo më hiqë më këto. Ti e deti, i gjërë për vendjenja ndërri. Kungull mos të mbiftë të fara, nga do shkoj me del për para. Nesër, kur shkojnë kavarë, do t'i gjoni për sëri t'i në gjërë. Vedo që do të thotë nga mbrapë. Si që janë, lakurit me gjithë fiku. Tregulloj një trotuar, të mbjellët një pen, të lyë një mërë. Vetëm Barceleta. Tash do a ke dëshirë të ndigjosh mua? Po mi pra. Po rregull pra tani duhet nuk keni kohë të zgjeni me njëri tjetrin tani. Nëse keni dëshirë të dëgjoni mua, dëgjoni. Por nuk çante me ndërjush kolektorin asnjëri nga ata që sot bërtas. Hajde bëj gol ta ngulet tani. Almali. Majti premtimi, majti. E gjë më tjetër po duhet të shohim. Më shumë se më lutën me 200 fotografi në ditë bomë. Çfarë? Po i ka bërtani mos u futu tani lezë këta ka punë tjetër. Hajde largo. Unë tjetër. Largo. Sa ke për të? Po digje më kujtë se kena kalamaj. Një diçka kisha. Asi e fundi po jep pikën. Ja po va, ja unë me një asistent jam ja. Po ti e jep vetë atë bukur fare, pasi shih fotografin e tjerë. Asnjësi. Çfarë për të? Kujt i ka? Po jam puna për fotografuar në vlera dhe në probleme tjera që se si prap është më e vështirë se sa për shumë kur vëndarisht për seks. Dikush tjetër kërkon drita për të parë për puthet. Është një qështje që shumë kush dhe në rëndi e ti puthet në rësire kësha për tjerë. Kemi disa bilbila te për në rëndishë. Nuk e di se që kam një parandjenjë që t'jesh vajzë me uniformë e policit bashkisë do të bëhet po aq atraktive sa t'jesh edhe Miss Tirana. Unde do të më t'kem në... Unë kam shkime të shkime t'i... Në mu si, e kuptoni që gartë kohë që nuk vërdon më tregu është... Qa t'i s'kuptoni? Mezi. Po qa bërë shumë? Unë i them gati jeni do më thë që mos... Po dhe ti ishi jakut njerë dhe në fundë. Po çpika more që s'të bie pika, o një azim, o një azim. Po çpika mo një azim, o një azim. Po më lëtë mbaroj më. E bukur të të shkërëdhet mamaja 24 orë, edhe kur të vi puna, të t'i gjosh një parazit. Nuk ka asë të janë dhe asë Shqipëri, asë të burë nënë dhe asë të pjerë kurve, që të vi dhe më kërkoj mua në gjep lek dhe vela. Po këtë nuk mund të kuptojnë dhëtë, për fajsusin e një forse politike që në ka sjellë. Sa të këtu kemi ardhur nga ju. Ta tregoj unë, ta tregoj unë nga çfarë kanë frikë, mos u mërzit. Ta tregoj unë, ta tregoj unë nga çfarë kanë frikë, mos u mërzit. Zor. Mos i shkëmë ajë morë që thoshte të vjen parë mori pjesë që më ka. Po mori është pa pas garanta se nuk e kanë niku brenda. E po 40 vjet Sali Berisha ne nuk e mbajmë dot kryeminist. Nuk e mbajmë dot kryeminist 40 vjet. Pavarësisht se si do të jenë në ndeshjet që vijnë, por mua kjo ishte super ndeshja. Çeka për qesh. Çeka për qesh. Ne u bëfsha prap nuset të nësëroj po kështu.